me yllin e Çekevarës, qa ke bo me Fatmirimet që i ka shëvy Hashimit e Ramushit 20 vjetë, kjo thot, po serdhen këta tjerë. Serdhen këta tjerë. Kjo u bo i mirë, kjo u bo me Kosovën, ta meten me Serbinë. E ka Bizantine. Albini e ka Bizantine. Shiko, politik, falë. Politik, kjo është lejohet, kjo domethënë është shantazh i lejushur. E hanti Kuloqin, a se han, është tjetër san, po Kuloqi dije se Kuloqi është toksik, është i helm. Prita shojmë tona, ka drejt Matoshi në analizën që po Matoshi ka drejt, po mendoj, e tha pak më herët Pranvera që e tha shumë sakt, në thonë elektorat, Albini është e bo këtë loj me LDK-n, nëse veç ko ka e kry me qeveria, ko mendu që s'është hala e kry me. Unë ende mendoj që s'është. To është spedi. Po blerimi po mendoj që është. Ka informatat. E qka i vy LDK-ja? E LDK-ja i duhet tash, këto që e tha Alili, pak ma but për thëmë, se kjo po është pak ma jarë për këto qëndrinë të jeta. Ato që tha Pranvera, është taktizim elektorat. Thuj po ti, zvutë pak thuj me lujtejse. Alili Perull LDK mos me kesh përdor me tendonca. Taktizim elektorat, për shkak se VV-ja është rrit me elektoratin e LDK-s. Edhe, dhe më thonë, ai vazhdimisht lunë këtë loj për shkak se me PDK-n nuk mundet kur gjë me bo në këtë kuptim. Le të qenë ftesë, le të tenton me shantazhu sa do na s'ka efekt. Te LDK-ja e ka efektin. Dhe më thonë, është ideja që mi marë hala ma shumë elektorat. Për shkak se Albin Kurti e din se kjo qeveri, nëse bëhet kjo qeveria me 61 vota ose me 62 vota sa janë, është qeveri e cila nuk është afat gjatë, është afat shkurt. Për shkak edhe të rrethana që ju përmenden këtu, puna vitin arshëm e kemi zgjedhjen e presidentit, nëse nuk janë 80% prezent aty, atëherë... Shola, as për presidentu i vynë LDK-ja, se veç me LDK-n s'mund. Me PDK-n e ban, nësë qeveri stabile, veç me PDK-n mundet me. Veç me PDK-n. Unë ka bëj me LDK-n organismë, shemë lajtë ta hapim një po shtektit. Pa LDK-n e pa PDK-n. Po do këtë, për mendimin të... Presidentin nuk mund me LDK-n ishma me zhjë. Nuk mundet. Deri tash e kum pas mendimin se Albin Kurti nuk o ka të me bo qeverijes. Deri sa blerimi thosë e ka blerimi ta të manë rajtë. Gjojo bushmandoj ishtë unë alo mendoj që s'njetë se ka me të bo qeveri. Jo se di se burimet i ko baja këtë sata i ko për qëta. Shka është mirë me thonë ja mërë e veç bona i go. A mundë me ngreni pytje cila pësoj të shërë? Se dja e përfundoj Shala? Jo, deshta veç me thonë që nuk i duhet as Albin Kurtit qeveria me 61, përshkak se me 61 deputet, se është një qeveri jo stabile. Sidomos këto rrethonat cilat jemi të kam edhe një pyetje për raportet në këto që i tha pak më herët zoti Matoshi, domethënë neve na duhet sot që i kemi një administratë amerikane e cila nuk është të na bo hesap deri tash nuk e di veç që ka Trumpi. Po të kënë aty mentorë se na bojnë hesap. Jo bre, po flas, po na nëse nesim pa institucione. Nëse na nesim pa institucione, blerë me kompjallën. Nëse ti mendesh pa institucione, ti në krizë politike. Edhe na duhet me pas institucione. Unë që të kuptim jem të. Ta lejë këtë polemik mes Shalës edhe Gazhit, urdhro. Nuk jem të polemizu, jemi... Po ti nuk pëngon të në fond. Qeveri stabile ku ka me PDK se pason situatë në administratën Trump. E ku të vjen aty dulla pezojmë i LDK-s, ose s'dikush... Jo, nuk puna tulla, po puna ndërtimit të institucioneve. Edhe normalisht një administratë amerikane dënë me pas institucione stabile me cilat mundet nesër me diskutus, dënë me pas kriza politike vazhdimisht në vend. Me që qeveri 61, kriza politike kemi pas në start, hala pa mrejt e president. Po jo vetëm pak këtu, vetëm pak. Për shkak se, jo po kemi pas, ma unë po pas